Mirë mëngjesi. Ajde, më thuaj pak çka ke menduar ti për partnerët për Shën Valentin sot. Ata që i bën gjithë. Ata që i bën gjithë. Për shembull? Po i tuf me lule dhe t'ja bëjmë, se s'bën, se i duhet. I duhet një tuf me lule. Po. Po zonjusha, çka ke menduar ti bëni partneri sot? Nuk e kam menduar akoma. Akoma? A do e festoni këtu apo keni për të larguar? Në punë për zotin, gjithë ditën. Po në dark? Në darkë në shtëpi. Duke par bigun apo? Tele bigun, ba ba, da shohim dhe bigun. Ku do e festoni Shën Valentinin ju kështu? Në shtëpi, a? Po, një të marr çik, pesh, çik, mish. Çfarë do bëjmë ti? Se festoje, festoje. Shën Valentini është një sikur është ndaj festë tjetër, s'është vit i ri. Po mirë është. Ne kemi festë tani. Po. Oh, faleminderit shumë. Ka një pak.